mendoj që Berisha ishte i stërkonsumuar me metën, edhe fakti i kalimit të metës së 2013 me Partinë Socialiste krijoi një ndarje definitive mes demokratëve dhe Ilir Metës. Dhe unë nuk e kuptoj sepse Berisha duhet të insistoj dhe pse Berisha duhet të qëndrojë në një aliancë tillë. Përveç se kanë të njëjtin hall dhe të njëjtin problem që duan të vjenë vendimtar ankoma në sistemin politik, unë nuk shoh asnjë lloj arsyetimi tjetër. Prandaj unë mendoj që sidomos demokratët e kanë konceptuar marrëveshjen e Berishës si një marrëveshje që do një grupi të ngushtë personash, cilët janë lidhur ngushtë me politikën dhe kanë interesa me politikën, por jo si shpresë për të mësuar ndryshimin dhe për të mundur Ramën. Alban, ne përmendim Shkodrën sepse Shkodra nuk ka rënë asnjëherë. Prandaj dhe gjithë vëmendja shkon tek Shkodra. Shkodra ka qenë gjithmonë që ka rezistuar, madje u kthye edhe si një shaka, kur thonë që edhe kur s'kishte kandidat fare, Partia Demokratike, Edi Rama nuk e mori dot Shkodrën. Po më thoshte një mik i imi mirë që sa herë që ka rënë Shkodra, ka rënë Shqipëria. Edhe me ardhjën e komunistave ishte Shkodra ajo që ra e fundit, edhe Shqipëria e pagujë për 40 vjet. Ra e fundit Shkodra në periudën e Skënderbeut dhe pastaj e paguajtëm për 500 vjet. Tani ka rënë Shkodra dhe nuk e di se çfarë do të ndodhë, por sigurisht që në horizont nuk është ndonjë augur i mirë. Ajo që dua të them është që vetë historia ka treguar që çdo lloj rezistence ka një fund, çdo lloj perandorie ka një fillim e ka dhe një fund. Kalaja e Shkodrës, Rapa, shumë rezistencash, por dhe perandoria që është ngritur për ta mundur kalajën e Shkodrës do ta ketë një fund, dhe garantoj që nuk do ketë një fund të këndshëm. Mund ta ketë edhe mbas 50 vjetësh atë fund, Elban, siç e pati edhe Enver Hoxha, po. Dakor, do shta për fajt tolerancës tonë si popull, i kemi bërë pashmangshme disa lloj ciklesh dhe proceshes.